Roma. Is coming as a dream. Ora vino a me fitless. Cuscine eu na como se. Olha rage, bossy. Rage bossy. Rage dolore, ci sto le folle, ia brecia. Ok. Me ci si ingrandi tega. O check shell. Fanno dei, fanno dei. Vieni su di sotto. Vabbè. A chi entra una cosa così? Fanno po'. Fanno. Vai. Ci vediamo. Vado a presentare il tizio. Una moglie. Bravo. Oh, sconfuno su un po' per cose. Tiera, c'è chi ne ha presa tua, tatiera? Potrebbe, pazzi, trova un po'. Il muro è smicio, eh? Si dico, lei già, gnocca, gnocca, dire c'è tuo buchi. Che è roba, c'era. Va. E la cinque si lascia. E la cinque. Che ne ha preso? E la cinque c'è la topi. C'è sporti da me. Io c'è russi, si torce capì. C'è sporti. Ti sta custodio, se vuoi. Shevketi, ci sta custodio. Shevketi, sta punendo 20 vieti. Une politici doi cu pagu. Părni de ta. Po. Mă se dăne le șefite la trecă. Și-o bine trauma to. Am avut și... Și e pe lui șefite. Si pie ce ai ruze su ne cion Da, da, da. Eu, ce ai sporti po. La prezentă a tietrem. Am Deci mai ales. Rui, nu se stă. Kjo? Kjo glua shumë interesant. Kush kjo sot? Body sport. Po? Na prezento. Ok. Hajde, shte, qish... Hajde na prezento. Qeto, qeto i, qeto. Oma qishto. Po. Masa ne e këto. Hajde na prezento. E qishto. Po, qishto. Rujo. Po, qire pak shefket. Me kujdes shefket dhe vëlloj. Ja, shumë i kujdes shumë. Shumë i kujdes shumë. Po. Kur bjeti shefket s'pono, mos... Zguzon kështu me poce, rëtlovës. Këshirë është më gëtë? Këshirë, ha? Këshirë është më gëtë, va? Tavët e dyë gjysi, maj. Njefi. Që? Këfar u shtërimi është tje? Ki u shtërimi është për gjysin si bandome. Kopshkër! Ashtu. Kjo shumë bukur është. Këto në patë. Prendem kujdes. Tjetërë në prezentarës. A, kjo, shëfket. Pasha zotin. Kush bon që ishto? Po a di se 10 milion dolar i bon për të redishëmke. Edhe mund është me përnu me muhe. Ama si mos jam është një është ishto. U e shëmke, që kjo më coj edhe muhe. Muhe më qëra ma dhe ti qërë. Tjetër që kina, a kime ne prezentu laptopin, kompiterin? Laptopin, valoj, kumplej. He, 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 Këtë këmë le 694 euro mi kanë marë. Pse o kina? Për vëturat? Kjo? A u di gjashe e blejt, a shëmë këtë portit. Ora dorës? Ora dorës? Po ku ki shansat dhe shëmë këtë me majsin orëve? Po këshireve, shëmë këti për qëketur. Kamë ma angër menën e vogër, e jetë madhën. Po, shëmë këtë, bire vetën se një ditë, kime ratë tokë. Po, këshire? Shëmë këtë? Unë të telefonë e dhe shumë bukër. Me touch, për parë unë qirat i kryshë. Telefon kam S4 që galigat. Kjo, ama, edhe, shëfketim ka pas gjelat. Kur blejshë atë telefon 10 miliard, a i me i përgjë 20 dinar. Radin e blejta, dhe 500 dinar. Unë e pagu 7 të eraj 500 dinar. Unë e shëfket. E, ne prezento veturën BMW. E jo me të dhejtë më se bëvejën e ndrogo me Audi 6-e. Po, po. Ja për kërë kërë dhe veturë në bëvejë. Po, po. Shëfket, kërë, më i mirë si që ki bëmve. Valdoj së në gjejë në Amerikë. Valdoj po. Kërë, veç që këti ku blinë 200 euro, ollos, zdovki, bëvejë. Po Mercedesin, më s'kallëzë, ej, ki me njaqin, jo gof 4 që jatë, këti thime. Ja ki blinë biturbon, se ki marë originalë, ki marë kineski. A e të ashtë në e prezentot... Me që është që është? Qire ko? Qire ko dhe rej? Kjo muzik... E... Për që ke Shefketin, ku këm shku të Shefketin... Po? Do doj të ke me e për Aldinës me shku. Po? Me zonë peshkja një. Si Shefketin, peshkit i ko me rakë skushet. Edo Shefketin është kipa... E rusin jo kon... Ama ka dhe drejt me burë... A ki lujt ko marë? Ure valo e lujt. Pse... Ska... Ty...
Shumë ki kesh mua, po. Po mësi për pasurin, me një, për më njëftu njështë, sa ki pasurin? Ure, pasurin ka, që ka, që fkejt, drejt për drejt e drejtora tyje. Ka pasurin, mës dalë pi shtratit tim 98 vjetë, me ongër me pi, me jetu, me ma pruqë, shati, hajëm, pijëm, veç brek, një zore s'kam. Okej. Okay. Tja, brek s'kam, valoj, se makina mu ka prish boshe, Unë e blej, qëta është e blej, ama, kines ki pjesën për mape. Më së tre dit, duhet prap... Aje, ne prezentojnë për me ujit. Ujit e sport, o, që është shërket? Më së peti ujit, shka e mush për lëbetenit. E ki që? Petrenikit, që është e mo, qëra? Erë sport, qëra? Qëra? U është e fket guri është kjo. Po, ama, pi sport, zgëzotin me pi ujit, lëbetenit shka ki mush. Okay. Sa të bubrekt, kanë mi t'i prish. Na falminderit. Falminderit, edhe juve, falminderit. Për të mirë tung tung. Na të ne mirë tung.